Pra ka një përqarje në partinë Republikane, e cila edhe pse përpishet të nëzjerë ato kandidatët e vetë më klasik për të garuar, prap duke të se nuk i mund do të ataj që konsiderohen sot si militantët e Trump, të cilët pavarësisht se atje njëhen si konservator, në që se do i, do i, do i fusim në spektrin ideologjik, po themi atë të teorive apo të literaturës, janë më tepër të nacionalizmi e, i djaftë, se sa të konservatorizmi. Konservatorët në 2016 patë në bështetur më shumë Ted Cruz, i cili njët si një e cini, e, person që vinte me Baba Pastor, vinte nga një rritje brënda kishës të të temi protestante, e, jetonte me besimin e ti, e, apo polëraja ndikur me mitë Romëni në 2012. Pra, kjo bazë e konservatorve brenda republikanve, sot nuk është më aqe zëshme sa që ka qenë më për para, ose e ka modifikuar vetëm për të shkuar nga baza fetare tradicionale të një bazë më nacionaliste, më market, free market, pra më shumë drejt tregut lirë dhe ekonomisë, duke pasur parësysh dhe qeverisjen Trump. Sigurisht, brenda partisë republikane, ashtu si brenda partisë demokratike atje, ka disa segmentet të ndryshme, ka disa fraksionet të ndryshme, dhe këj fraksion sot për rezulton që është më dominanti, sepse më bështet Trump, sepse fiton në primare, fiton në kaukuse, ne gëmi parë dhejë të një Iowa dhe New Hampshire, dhe pritet që dhe në Nevada të dalë Trump i pari, dhe në thjeshtë qështja është të diskutohet sa para apo pas, dhe më thënë sa para do jetë aji, apo sa pas do jetë një ke heli, për të pritur pastaj edhe primaret në Karolinë në jugut, ku Niki Heli me që është një moment që Amerikanët e quajnë make it or break it, pra o bëhet o së bëhet, dhe ndosht aty pritet dhe tërheqja e saj për tarë, duke pas për që të gjitha projekcionet në sondaje, rezultojnë që Trump do tjetë në fund, a i që do të marë nominimin, përvecen që ofse ndodhë një skandal